Shikues të nderuar, mirë se erdhët në emisionin e radhës Fakte. Sot do ta trajtojmë një temë e jashtëzakonisht interesante. Në emër të popullit shqiptar, Rinin Kosovare dhe Anton Qetën, fali gjakun e babës, vllaut, djalit. Në vitet 1989-1990, duke munguar disa student për të dalur në protesta për shkak të ngujimit, lindi ideja faljes së gjaqeve. Studentët Hav Shala, Myrvete Dreshaj, Flamur Gashi, Adem Grabovci, Ibrahim Dreshaj, e tjerë, ishin nismëtar e parë. Studentët shkojnë në Institutin Albanologjik të profesor Zekiria Cana për t'ja kërkuar pëlqimin që ta udhëheqë këtë iniciativë. Dhe iniciativa ishte për idenë e faljes së gjaqeve. Në Institutin Albanologjik ata takuan profesor Zekiria Canën për t'ja kërkuar pëlqimin që ai në fakt ta udhëheqë këtë iniciativë. Ai ju thotë, këtë punë më së miri do ta kryente profesori i nderuar Anton Qeta. Unë do t'i rrij afër, çdo herë i kishte thonë profesor Cana këtij grupi të nismëtarëve. Kështu edhe ndodhi. Fillimi i faljes së gjaqeve ndodhi në Lumbard më 2 shkurt 1990. Kurse pajtimi i parë u realizua në Raushiq të 5 me 10 shkurt 1989 në fakt. Prezent ishin Anton Qeta, Ramiz Kelmendi e tjerë. Ata që u angazhuan në këtë lëvizje, në mes të tjerash ishin, pra, njerëzit eminent, profesori i nderuar Anton Qeta, profesor tjerë Zekiria Cana, Don Lushgjegji, Rizan Krasnici, Zymer Neziri, Feta Bekolli, Gjevat Kureziu, Idris Kakruki, Ramiz Kelmendi, Bajram Kelmendi, Mark Krasnici, Din Mehmeti, Bardul Qaushi, Luljeta Pula, Azem Shkreli, Dërvish Rëzhaja, Kajtaz Reci, Salit Cacaj, Batir Sheoli, e shumë të tjerë. Gjithandej në për Kosovë ishtin të ashtu qujtër të këshilat komunal të pajtimit të gjatëve që përfshishin emna eminent nga këta që i përmendëm, por edhe ata lokal të komunave që i përkisnin. Tumimet e mëdha me këtë karakter të pajtimit të gjatë që u organizuan. Në oborin e gjamis në Bubavec me 26 prill 1990, ku mërnin pjesë rrëth 300.000 pjesmarës, me që rast u falen rrëth 50 gjatë dhe shumë nga tresa. Tubimi dyti madhi mbajtur në mend ishte në Karaqev me 29 prill 1990, dhe aj kulminant dhe mëj madhi dhe i numruar si kuvendi i tret, u mbajt tek verrat e Lukës, më 1 maj 1990, duke thyë rekordin e pjesmarjes prej mbi 500.000 njerëzve të cilit ishin mbledhur për faljen e gjaqeve që u realizua me 100 falje dhe shumë e shumë gatresa. Në përgjësi, bilanci i përgjësëm i arritjeve të faljes së gjaqeve në këtë lëvizje, pajtimet ishte 1.158 gjaqe të falura, 472 plagë të falura dhe 1.055 nga tresa. Ky është, do me thonë, bilanci i krejt pajtimit të gjaqeve si lëvizje që njët e iniciuar nga studentët që i përmenda dhe e prirë dhe e udhequr nga profesori i nderuar Anton Qeta me bashk punëtorët dhe bashk intelektualet të tjerë që e shoqëronin në çdo hap. Në këtë temë kemi ftuar embleman e mirësisë, urtësisë dhe paqes, njeriu në Zotit, Monsinjorin, por ne e thrasim si Don Lushgjegji. Zoti Don Lushgjegji, mirë se ke ardhur në emisionin e sotëm. Faleminderit, mirë se ju kam gjetur. Le ta përcjellim në fillim një prononcim të profesor Anton Qetës, një prononcim po ashtu të shkrimtarit të madh Ismail Kadares, profesor Mark Krasniqit, profesorit Ramiz Kelmendi dhe intelektualit të madh dhe avokatit Bajram Kelmendi, që në mënyrën e vetë se cilin nga kanë vështrimi vetë paraqet pikpamjen e këti institucioni që quhet falja e gjaqeve. Kjo ngritje kulturore masive e popullit shqiptar solli si lëvim dhe formimin më të lartë vetëdijes kombëtare. Pastaj angazhimi i madh
i rinis. Pjesëmarrja e një numri jo të vogël intelektualesh që u bashkua rinisë dhe madje vetë populli i cili paqe duhet e pasë duhet të mirë të pjesë në këtë lëvizje të përgjithshme popullore. Patyshim të gjithë shqiptarët e ndjekin këtë gjë dhe është shumë prekse, shumë mallëngjyse e njëkohësisht shumë mallështore. Duket pak e jashtëkohshme kur e shikon, duket sikur jeni në kohën e tragedive greke, ku shikon që në televizion, ku ka lajme krejt kontemporane, pa pritur një lajm që ka të bëjë me probleme mijëvjeçare të njerëzimit, problemet e gjakut. Duke qenë pra e vjetër sa bota, është njëkohësisht një gjë aktuale për popullin ton që ka trashëguar nga e kaluara bashkë me margaritarët më të mëdhenj të kulturës, padyshim edhe disa margaritarë të zinj, domethënë tragjik dhe gjakmarrja është një gjë e tillë dhe ajo që ka ndodhur, domos në momentin aktual në Kosovë është kuptim plotë. Edhe ky aksion që është marrë nga një grup studentësh edhe intelektualesh është një gjë shumë pozitive dhe mirë se ardhur. Unë kisha me thënë se na inkurajon, na trimëron edhe mirë kuptimi i gjerë i popullit, i aty në familjeve, të cilat janë në gjak njëra me tjetërin. E shohin edhe ato se sot në pragun e shekullit 20 nuk bën të cilëmi me normat e mesjetës. Ditëve të fundit mora një ftesë nisur nga një ide për mrekullije, për të lëvduar e disa trive, të rinjve, të rejave nga Peja. Më ftuan që të shkoj dhe bashkë me profesorin Anton Çeta, me Azem Shkrelin, me Bajram Kelmendin, Adem Bajrin e një dy profesorë, një Manali Limusen nga Peja, Riza Krasnicin. Filluam një aksion për faljen e gjaqeve. Është një fenomen krejt i ri ky që nuk është shënuar në jetën tonë, se odat këto ditë për pajtime gjaqësh i pushtuan, jo pleq, por i pushtuan të rinjt. Problemi i hakmarrjes është një problem i kahershëm, problem i rëndë sociologjik, i cili prorë i ka shkaktuar dëm të madh kombit tonë. Aksioni që është ndërmarrë këto ditë nga ana e intelektualëve eminent shqiptar, njerëzve autoritativ dhe rinisë studenteske, është një aksion i mirë se ardhur, të cilin popullin mendoj se ka pritur një kote gjatë. Kam shpresë se ky aksion, i cili po merë gjithë një mate për popularizim, dhe është gjithë një mate për intenziv, ku vetëm brenda 3 ditëve janë pajtuar më shumë se 6 gjaqe, do të ketë sukses dhe do të përkrahin njerëzit e botës sonë, sepse është koha që edhe na njëherë e përgjithmonë ta hudhim poshtë këtë relikt të skaluarës, sidomos sot kur vedia e njerëzve tanë, niveli i arsimit, është ngritur shumë. Don Lush, këto pamje që i pam janë prononcimet të këtyne njerëzve eminent në lidhje me faljen e gjaqeve, se si që e kam paralajmëru në emisionin para prak, në këtë emision do ta trajtojmë faljen e gjaqeve, kurse rreth gjakmarrjes folëm në emisionin para prak. Si mund të shpjegohet në fakt aspekti faljes së gjaqeve në kuptimin psikologjik të njerëzit, duke e ditë se jeni eksponent i kësaj lëvizje ndër të parët dhe prisit tyre dhe jeni njeri që definitivisht urtësinë, mirësinë dhe paqen e ke në punë, veprim, po edhe në shpirt? Fenomeni i faljeve të gjaqave dhe pajtimit në kuptimin më të gjerë të çdo mos marveshje, gatrese, ndërprerje të komunikimit dhe të vlazërisë gjithë shqiptare, ishte një fenomen aq i përfshirë në popullin tonë në Kosovë, por edhe më gjerë, sa që askush sistematikisht për para nuk është marrë me këtë çështje. Edhe vetë i madhi e i pa harrueshmi Anton Çeta me gjitha ta njerëz që i përmende dhe kur unë i dëgjoj apo i shoh ftyrat e ty dhe fjalët e ty rrëfethem, sepse janë figurat eminente që i dha vetë populli dhe rrethonat në cilat jetonim, askush prej nesh nuk ka pasur as përse afërmi njohuri, as më pak intuit për të kuptuar fenomenin. Sigurisht se merite madhe është e rinijës e studentve, por merite madhe është që ndodhi diçka që ka ndoshta në historinë e popullit tonë rrallë, mos të tham kur, u kombinua një mozaik i njerëzve të shkencës,
të kulturës, të artit, të krijimtarive të ndryshme, përfaqësuesve fetar, të gjithë atyre njerëzve që kishin në mend e në zemër të mirën e popullit tonë. Dhe pikrisht ky kombinim u mundëson të njerëzve që ta kuptojnë se ne propozojmë diçka jashtë shabloneve, jashtë rregulloreve të mëparshme të kanunit të lekë, dukagjinit, apo çfarë do kanunit tjetër. Ne shkojmë në zemër, adërem, dhe njeriut i themi, ta di hallin, halli yt është edhe i imi, është i yni. Prandaj, ne kemi pasur një intuit të mrekullueshme, populli ynë në përmes hakmarjes apo gjakmarjes është për së gjalli në varru. Dhe duhem të ngjallim, dhe duhet të lirojmë shpirtin e njeriut, sepse për pos atyre që e hanin dheun apo dheu i han të ata të vrarët, në gjendje të të mërshme ishin edhe shkaktarët, vrastarët, edhe familjet të tyre, edhe rrethi i tyre. Prandaj, me një fjalë, ne diagnozën e sakt e gjetëm. Dhe diagnoza ishte, populli nuk është i robruar vetëm prej ushtrisë dhe policisë serboslave, prej sistemit, por jemi të robruar në vetvetën tonë, në shpirtin tonë, në ndërgjegjen tonë, sepse jemi të lirë aqë sa jemi të mirë. Ai që ka psuar, ai jeton me dhëmbje dhe vujtje të madhe se ka humbë antarin e dashur të familjes. Ai që ka shkaktuar këtë vrasje, ai jeton në ankth dhe në ethe dhe nuk pret asë gjatë mirë. Prandaj, populli ishte i blokuar dhe u deshte të gjinën fuqi dhe energji të reja njerëz të ri të cilët ja hekin perdën prej syrit, prej mendjes dhe prej zemrës, dhe i tërgojnë dhe i thonë, edhe mas kësaj, jeta ka kuptim, jeta duhet të jetohet me dinjitet, me personalitet, me ndërim ndaj atyre të cilët janë të vrarë, dhe ndërimi maj madhi ndaj atyre që kanë psuar dhe janë të vrarë, ashtë pikrisht falja. Se në përmes faljes, ne e ndërtojmë një monument që s'ka kush ma që mund të arrenojnë dhe shkatrojnë. Unë me një ras pa të apërdore dhe njërën metaforike dhe figurative, ku janë sot herojit? Dikur i kemi kërkuar në histori, në arkive, dikur i kemi dëgjuar në legendat e ndryshme në oda tona. Sot, ne i kemi herojt tanë në mesin tonë, janë ata që falin gjaqen, janë ata që i mbyllin një herë për gjithmonë këtë plagë i cilë në shkatërëllëte. Këta që falin gjak, do në lush, zakonisht përdornin një motot tyre në amën të popullit, në amën të përvujtjes e profesor Anton Qetës, referoheshin në këtë fjallor, por në fakt, falja parashijet edhe me çështjet kanunit, që shpesher kanuni edhe shihej si negativ në kuptimin e inicimit ose të parapamjes së gjakmarjes, por me gjitha te kanuni në veti ngërten edhe institucionin e faljes së gjaqeve. Në fakt, duke e marë parasysh periudën që për shtjelojmë, vitin 90, kur ne ishim në një pushtim total, a më tepër kjo ishte cytje për të falur nga iniciativa e trive dhe e përkrahur prej intelektualve eminent, apo ndoshta edhe vetë pse kjo parashihej në kanun, nëse me kanun duhet gjaku më marë me kanun edhe po bojka me u falë. Ku është kjo ndryshim ose në përkohën kur po flasim? Risia e levizjes për pajtime është që bëhet pa asnjë kusht. Dhe mrekullia ndodhi, kur ndodhi populli, kur njerëzit e kuptuan se trimri dhe burri nuk është të hakmerësh. Bile, duhet të tentojmë, të ndërrojmë edhe terminologjien, nuk është ma hakmarje apo gjakmarje, si kurse unë të kam të drejtë, për është vetë vrasje, vla vrasje dhe vrasje.
Kështu e kam definuar unë gjatë të bimeve të ndryshme, duke e shpjeguar popullit se ne nuk po e bajmë në emër të vrastarëve. Vrastari nuk meriton as pajtim, as liri. Ai me vetë faktin që e ka bënë gjestë të tillë, është larguar, është mbyllur, është shputur prej popullit. Dhe ne në mënyrë figurative, tash po e kalojmë këtë barierë, këtë gardhë, ose këtë prrue që i ndanë njerëzit, dhe po i themi, me gjithate, ti je vllau i ynë, dhe si i tillë, kur pranon, kur pendohësh, kur dëshiron të përmirësosh gabimin, atëhere populli e ka shpirtin dhe zemrën e madhe dhe të pranon. 200 raste të martesave ka ndodhur në mes familjeve që janë vrarë dhe vrastarve. Dhe kjo ka qenë përforcimi që deri me sot ke qenë vrastar. Sot e tutje je vla, je mik, je pjesë përbërëse e jetësor. Prandaj, risia ishte kjo. Edhe risia tjetër ka qenë sigurisht situata. Kush ka pas pak intuit dhe mendim e ka kuptua se ma gjitha zajnë që ka ndodhë të të dhe të njëshja, të dhe të nana, heqja e asaj autonomisë e vogull, se që ka na pretë. Prandaj, ne kemi ba një katarzë, një pastrim të mbranshëm. Shpirtëror. Ne kemi liruar vetë vetën, ne s'kemi pas nevoj ma të mprojmë shpinën, apo krahun, apo gjoksin prej njëri tjetrit. Ne e kemi dhuruar njëri tjetrin vlazrien gjithë shqiptare dhe dashurien e cila është ma e fuqishme se urrejtja dhe ma e fuqishme se vdekja. Shikues të nderuar, letë shohi materialin në vazhdim i cili paraqet një vajzë të vogël, aso kohë në korrikt vitit 90 në fshatin Galic me rastin e zbulimit të plakës Azembet Galicës dhe të një programi artistik që pikrisht ajo vajzë kërkon shtrirje në dorës pajtimit me një recital bravuros të saj, po ashtu do të shohim edhe pamje nga falja gjaqeve në rrethinën e Rugovës dhe të Vushtris të prirë nga plaku Feriz Zekolli i cili definitivisht ka pasën ndikim të madhë në këto këshillet komunale dhe ka pas suksese në faljen e gjaqeve. Nemen vlazilokit katunit, nemen qytën e profesorëve, nemen trenis, nemen studentave, me zga dyrë pajtimi. Zotit një mërë. Por, tash jemi dëshmitar se aksioni ka qenë i drejtë. Jam krenare që në përmes barrit e emrit babajt kontribojmë për rinin e Kosovës për kombin tonë shqiptar. U qofë falë në faqet barë. Me gjithë mundë. Do t'ju bëja një apel të gjithë të pranishëmve, që në rastë se kanë në farefisnin e tyne, nërmiqt dëshamirët, rastë gjaku nga tresa shplagëshë, të bëhen fjallë mirë, të azbusin zemrat atyre, që edhe ata të paraqiten e të marin pjesë në këtë pajtim të përgjithshëm, në zhdukjen e kësaj plage, gjithnjë më të fuqishëm, gjithnjë më mëzell, ta vazhdojmë këtë aksion, deri sa të mos ta zhdukim edhe rastin e fundit të gjakmarjes.
falja popve, se qashtuzmeve edhe masuat e qenur diska. Mo, zde tja fal as popve, as historija. Mos të hupum traditën me mira vjet që në kanë lije kjo plak, shqiptari hasëm nuk. Hasmin, as unë e po me, as unë është me tesh, as ka me tesh kur, as mrena zvyr kur, as duhet me shku kur. As shqiptarin hasëm mos kip me pas. Vesh të falje në mër të juve, që i kjo si që i ndaj, që i është një, falje kur. Paliminere, s'qafsh me nere, s'qafsh me faqet barë. Ne emën vlezën lakët, ne emën zehtarëve, për hatër viktima e cëtë në rëmë që pej të atë nishën dhe i sëtë nga anë e terrorit, edhe ne emën poplit shqiptarë, kë falë, këmbit shqiptarë. Po falë e mirë nërësën. Në 27 gjaqe që u falën, në rapinën tonë, aqë borërështë, aqë shtruë, aqë fisnikërështë, të ikët fjallë a pajtimi. Uftoj që të betohemi, Në pa drejtër në rekja, gjithë këj popël që të buë, kur që nuk ka kukën në shmjetit, vetëm për bashkimin e vlazime të tërën, e pajtimin e vlazime të për që ata e ka që mësë më të buë na, mësë më pajtuë na, me mojtë atë të qia në një nesh, po e ka jetu edhe shmjetit që na po kemi qef, mu pajtuë, mu avyt vlazit, edhe me pajtuë, mësë me pas fjallë keqe njënit me tjetërin. Dy gjithat, nalti këna në këtë përfitore në tonë. Kuj në presëm atë fitore? Po ne presëm këtë fitore pej Brahim Rugoves, pej Zekje Sanes, pej anë në të njës demokratike të punë e. Do mlush nga pamjet që i pam shifet që edhe në organizimet e ndryshme që nuk kishin të bëjnë me faljet gjaqeve, kjo levizje dhe kjo iniciativë në një farë mënyrë dominante dhe kishim apele rreth kësaj. Krejt populli u përfshi me këtë fenomen. Ju ishit pjestar në këto të ubimet mëdha që do t'i shojmë edhe në storjet në vazhdim. Para se më ta bo pytjen, lus rezin që ta shohim të ubimin e madhë në Bubavec me 24 prill 90, dhe në Karaqev me 29 prill 1990. Ne fillim me emën të zotëri i peshqit tim zotnik Freles, në emën të vëzërve pritrin në mbarë Kosova, me fatë festa e Bajramit. Duke vrejtur e shiquar këtë tubim madhështor, i cili let vetvetiu për dëshirën e flakte të mirëqenjes në me dhe për ne, por edhe për gjithë tjetë, në sytë e juj të përlotur, në fyrat e juja të lodhëna, por të hareshme, lexoj një dëshirë, dëshirën dhe nevojën e flakte për paqe dhe pajtim. Nuk është rastit se kjo proces madhështor filloj nga Beja, Erinia fshatët lëmbarë, sepse vërtet por jetin së kur ljumi, por si një ljumi barë, që të tëtë ljumi bujaris e i pasëltis, dhe tjo bujari e pasëltis e shumë rësishme, sepse është shpytërore. Hej, babi! Babi! Që të qënë helikopter, kjo arë? Ku të të shtrijet e dora e pajtimit? Ndjej vetën të lumtur të marë pjesë në një tubim kaq madhështor. Në këto troje të po marë pjesë në një dasmë, po bëhet për një qëllim të madhë, për një ide të madhe, për afrimin e njerëzve, për pajtimin e gjaqeve. Lëvzi u qovë të atyre që janë vritur faqe dhe historisë. Lëvzi! Lëvzi u qovë të atyre që qeshi dhe balë yllë i dirisë. Lëvzi!
Lavdi! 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 Tani kam derin ve dëshiroj të uroj fatbazsin, burrin, njerëzishmërin, trimërin, triba dhe bitribat që e tri dore dhe pajtimit! Kur më përçarje, kur më vlavrasje, betohemi! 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 Do mlosh në tubimin e Bubavecit dhe Karaçevës ke një mas impozante dhe fjalimet e gjithë pjesëmarrësve, po sidomos juja zgjun një far entuziazmi, një far le të themi mbushje shpirtërore për veprimet që e bënin. Ato ishin ata që kishin me falë gjak, ata cilve ju falë të gjaku dhe gjitha jo mas popullor. Si mund përshkruhet ajo entuziazëm dhe ajo gjendje edhe juve personale për kohën për cilën po flasim nga kjo distancë kohore? Ne u folëm prej zemrës zemrave dhe gjetëm ndarmarin e komunikimit e galvanizuam popullin që të festoj lirinë, që të festoj paqen, që të festoj demokracien e cila ende nuk ishte ardhur, por hetohej ishin rrezet e djelit. Figurativisht është sikur kur djeli është i mbuluar me mjegula kalimtare dhe presim pak dhe djeli arrin. Populli filloi të çmoj ata të cilët janë trimat apo herojt e ditëve tona, ata të cilët të falin. Dhe populli filloi të festoj. Ishte një fest gjithë popullore. Garonin njerëzit të vinin prej vendeve të ndryshme, me gjitha mjetet, me krejt të rreziqet që i kishin, edhe kam, edhe me mjetet e lojlojshme, pse qëllimi edhe motoja ishte, po shkojmë ta festojmë pajtimin, ta festojmë paqen. Në mes të tubimeve mbahet në mend edhe është i njohur edhe tubimi i verave të Lukës, i cili në fakt ishte një kuvend, por i tilli artikuluar ishte në vazhdimësi të i paraprirë prej dy kuvendeve tjera, në të cilët për qëllim pajtimi dhe bashkimi në vitin 1903 dhe 1910, do me thonë ku në këtë të dytin mori pjesë dhe Isa Bëletini, Sulejman Batusha, Shaban Binaku e shumë patriot tjerë, këtu u marë vendim për edhe për faljet gjaqeve në këto tubime paraprake, edhe të një bashkimi kombëtar në përgjithësi në rrethana çfarë ishte për kohën kur po flasim të vitit 1910, por kuvendi pasues që njihet si i treti u mbajt me 1 maj 1990, ku ishin mbi 500.000 siç e thash pjesëmarrës në ekspozë. Le ta shohim materialin në vazhdim, pastaj do ta komentojmë. Në shpavë të hapur kuvendin historik të verave të Lukës, i cili sot i kushtohet pajtimit të gjaqeve. Rinia jonë është rini që në Kosovë nuk dënë ma helme, nuk dënë gazna, nuk e dënë zhurmen shodhonjës e teraplanave, po do njëtë qetë, i më rëqenjë të vërtet. Ata që falin e vërtet janë herojt e tonë. Andaj, falenderimi i sinqerë prej zemës, sepse ata kanë krye, ata kanë bani vepër të mëdhe, kanë gritur një përmendore, burnie, trimnie, falje, pace dhe dashurie. Të amet popullë shqiptarë dhe trinisë kosovare, lëmujve edhe më krye Anton Qeden, Ibrahim Rugovin e fali gjakun i djalit. Që faqen e bardh? Për hajrë e shola. E unë në rafshë gjithmonë, për hajrë. Pajtimi gjakut, shtria dorën. Falë kërë gjakut. Anë, faqen e bardh? E u lumët.
Për herë falje gjakën. Rieni dorë në pajtimit. Kure kemi fillu aksionin e shtrimis e dorës e pajtimit, për dy dit kemi pajtu një gjak edhe kemi marrë dy muj besë. Me gjithate, kemi qenë të bindun që më vonë dhe të kemi më shumë suksese. Pse kemi ditë që jemi në rrugë të drejtë, po përkrahim një iniciativë fisnike, bujare, njeri ju prej momentit që lindë ka të drejtë në dy sende, me jetu edhe me punu. Pra nej, kursësis kemi të drejtë me amarë jetën tjetrit. Bashkësia Evropiane dhe të në pranoj si njerës të civilizum, pra nej, duke e zhdukur këtë plak shekullore, ne u të regojmë të gjithve, gjithë botës, që edhe ne pëhecim drejt hapave të civilizimit e drejt përparimit. Edhe neve shpresojmë të gjithë, edhe ju bashkë me ne, që këtë vit 1990-ës do të mbesë vit që do të mbahet mend, edhe do të shkruhet edhe në histori, vit i fundit të gjakmarjes në shqiptarët. Jo atyre që janë trima me shtri i gishtin e krimit, por atyre që janë trima me shtri i dorën e pajtimit. Sa duja rëj kozëm dhije, a që buja rëvinin e kesh, e ushtrini këto male tonar, që mojtrini e rogova, janë bashkurin i ajon, o qitha gjallë që do t'i bajdojni. Ashri për gëzime e Jehovë valja e paqes e liris e barazis. Njuftoj edhe njëherë të gjithve, hakmarje kur, betohemi! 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 Do mlush këtu bim, me gjithë këtë masë, definitivisht ishte edhe të merri janë mikut që na kishë pushtu në fakt. Dhe si që u panë edhe në pamje do tankse, do mjetet blindume, sileshin aty pari. Ky unitet, le të themi tani në heshtje në raport me anë mikun, por në një vokal shumë të madhë të brendshëm shqiptar, sa kanë ndikue në aspektin, po tani edhe pse mos t'i themi politike dhe pse kjo ka qenë një lëvizje humane, njerëzore, morale, por edhe të synimive tona politike për pavarësinë e Kosovës. Ishte uvertira, ishte parathënia e gjitha saj që ka do të ndodhin më vonë me presidentin ton historik dhe të harrushëm, doktor Ibrahim Rugovën, me LDK-n, pastaj edhe me parti tjera. Ndodhi populli, ndodhi historia, ndodhi paqja, edhe njerëzit e fitun një bindje dhe një besim, nuk ka të keqe që vlazërisht dhe bashkarisht nuk mund të mposhtim. Dhe unë kam pa të rije të reja, të cilët shpërthakonin deri edhe këmishën për para tankësit dhe e pështynin dhe thoshte me vrajë, kam ardhë për të festuar pajtimin e popullit tim. Në këtë ngjarje mori pjesë Myrin Direkte edhe vetë Nana Tereze, unë e pata thirë në telefon, edhe aty zëri saj ishte shumë i dhimbshëm, u prek, unë mendova se u ndërprej lidhja, ajo s'mund të fliste, sepse zemra i erdhi në fyt, i erdhi në gojë, dhe se fundi me 3 maj shkuam së bashku me të ndjerin i mëzotnik Prelën me vozicin ton të atëhershëm do ndodë djergjën tash i peshkvin ton dhe e takuam dhe i treguam në Nanës Tereze dhe më kujtohët kur në jetën time prej një vitit 1969, saksisht me 29 mars kure kam takuar, fizikisht s'pari herë, deri në kalim në amshim, nuk e kam parë Nanën Tereze,
aq të emocionuar. Rrudhat e saj në ftyrë ishin plot me lot, po me lot gëzimi, dhe i hapte duart dhe thoshte, o Zot, sa bukur, çfarë mrekullie, populli im shqiptar po pajtohet dhe po falë. Dhe aty janë edhe dy faksimilet që i shkrojti me dorën e vetë, urime rinijës kosovare, shqiptare, për pajtimin, edhe e definoja, kjo është vepër e Zotit. E, Nana Tereze, jonë, kush s'kish me u krenu, krejt bota krenohet me to, a e ka shpërthy për masat kombëtare, me gjithate ne jemi të lumtur që i përkasim dhe na përket spaku në aspektin kombëtar, për ndryshe, ajo është një njëri i Zotit, një shenjtore, është një vlerë jashtëzakonisht e madhe njerëzimit shekullit që jetoj dhe veproj. Do në lësh në fakt, dal nga dal po i vim fundit ti emisioni me gjithë këto pamje që i pam, të e dasht me plëcue edhe diçka që thatë ju se në kretë këtë levizje që i përfshirë definitivisht edhe e kleri fetarë, si aj i krishterë, si aj musliman në mesin e tyne, do me thonë edhe emrat që ju përfolën si të e fillu e prej juve, pikrisht edhe i mëzotit, një këprelës që në atë kohë definitivisht ishte përkrasi madhë, dhe nga kleri islam ishte Gjevat Kryziu, ishte Zoti Bekoli, Idris Kakruki, etjere, etjere, praktikisht ishin njerëz eminent të cilët kontribuën këtu. Në fund, përpozoj që ta shofim një intervist për mbledhse të ikonës së krejt kësaj lëvizjes, profesorit ton të madhë Anton Qeta, dhe në shajnë ndërimi për shkak të ndërmjetës e ti dhe në shajnë ndërimi për veprën dhe punën që e kalon, unë e kam dadhe një material që është ekskluziv rreth një takimi komemorativ me rastin e ndërmjetës profesorit ton të madhë, në të cilin një fjallë rasti e mbane dhe prezidenti ynë, doktor Ibrahim Rugova. Përkos rezultatit të faljes e gjaqeve, pra dhe të zhdukjes e kësaj plagë, aksioni pati dhe rezultatet tjera. Në tubimet tona publike, ku faleshin disa gjaqe, minin pjesë edhe njerës që donin të shifshin se shi shqiptarët po e zhdukin këtë plakë shëshnore, e me atë rastë kontaktonin me njeri tjetrin, njifëshin, gjindëshin së bashku profesori me analfabetin, studenti me studenteshën, njëriju me të riju, në fshatari me qytetarin, edhe nga kjoj afrim i njerëzve u arritë ai bashkim kombëtar. Lehtësimi psikik që ky aksion solli në popullatën shqiptare në rrethanat e vështira të represionit serboslav, të një represionit të themi të egër, me anë të vrasjeve, pastisjeve, përjashtimeve nga puna, helmimeve të fëmijëve e të gjithave, në këtë situatë të vështirë që gjendeshim, ky afrim i popullit edhe ky rezultat i madh i pajtimit të gjaqeve, psikikisht popullata shqiptare i solli një lehtësim, edhe i bëri të kuptojnë edhe të bindën se edhe në situatat më të vështira ne gjejmë forcë të qëndrojmë pa u gjumëzuar. Bëni një minutë peshtje, ka kujtojnë Anton Qeta. Në emër të Republikës e Kosovës dhe në emër në tim, më lejoni këtë në disa fjallë në rastin e tekës e profesor Anton Qetës.
Profesor Anton Gjeta, si që quen popullin Kosovës, arriti që për të gjallë të bëhet institucion i urtisë shqiptare, duke zbuluar pesarin dhe shpirtin e ti dhe duke punuar për te. Profesor Gjeta është shembull me i mirë se si pasuria intelektualit gjithet mirë me aksionin praktik në momentet të pështira të renda për një popull. Gjatë 50 vjetëve të veprimtarisë, ai nuk u ndal kur dhe nuk u dorëzua kur. Vepra e tij e madhe ishte vëheqja e aksionit të madh kombëtar njerëzor pajtimi i gjaçeve në fillim të viteve 90. Vetëm njeriu që e njihte mirë shpirtin e popullit dhe të këtyre trojeve, siç ishte Anton Gjeta, kishte mundësi të shëronte shoqërinë shqiptare, të pastonte njerëzit dhe popullit. Edhe në këto vite okupimi, profesori Anton kontribuoi në forcimin e rrugës për liri e pavarësi, duke u zgjedhur deputet i Parlamentit të Kosovës në zgjedhjet e para të lira. Profesor Anton Gjeta do të mbetet njëri prej burrave më të mëdhenj të botës shqiptare. Sot, profesori ndroi jetë, sepse institucioni i tij i mendjes dhe i aksionit, formule urtisë shqiptare, do të jetojnë në brezat që vinë dhe do të hynë në analet shqiptare dhe ndërkombëtare. Kisha nderin të jem studentit ti dhe ta kem një. I falem kujtimit e ti, i qoftë i lehtë dhe ju i Kosovës. I qoftë falë gjaku i ti mbiro burë, të lumët burë, qofsh faqe bardhë. Don Lush, duke e pa edhe duke u përmbyll ky material që e pa me zërin kushtuar njeriu të madh Anton Gjetës, i cili definitivisht si i tillë në histori ka hy dhe do të mbetet si një njeri që definitivisht i solli mes tjera shumë të mira, por këtë lëvizje e cila pat ndikim mobilizues në përgjithësi mbar kombëtar, si mund tani të kuptohet edhe si mund ta spjegojmë, si me thonën, të rive për këtë vlerë, ashtu që të rritë ta kenë më të afërt këtë njeri, sepse keni qenë një bashkëpunëtor i afërt i ti, duke qenë se ky ishte fërkuesi më i afërt me popullin dhe me folklorin e ti, me ndajat e popullit, me odat, njeri që njete mentalitetet e ndryshme, njeri që njete regionet e ndryshme, si mund të përshkrujmë thjesht këtë njeri për gjeneratat e reja? Ai ishte drejtori i orkestrës së madhe që e krijuam. Ai ishte njeriu i cili më përse afërmi gjatë krejt jetës së mëparshme kishte hulumtuar folklorin, ishte njeri i odave, ishte njeri i tregimeve, i kashelasheve, i fjalëve të urta popullore. Prandaj, ishte njeri ju i cili kishte një komunikim të drejt për drejti me popull. Kudo që shkonim, a i tregon të ndonjë ngjarje, na ka ndodhë si për shembull të thotë me datën kaq para kaq viteve, kam qenë në këtë odhë në mledhjen e folklorit apo të thesarit popullor dhe ka lindë një fëmi dhe ne kemi festuar. E parashite i riu, apo hereja, 30 e sa vjeqar, thështë, profesor, jam unë. Prandaj, deshti Zotin që një personalitet i tilë të pregaditët të gjatër jetës, për ta sublimuar jetën dhe veprën e ti dhe për ta kurorzuar një nga dhënim një fitoret jashtëzakonshme, se mos të harrojmë, fitoria e lirisë, fitoria e paqës, fitoria e demokracisë janë rrajt e pajtimit, po mos të ishte 89 dhe 90, 99 do të ishte ndoshta viti më i zi dhe më tragjik i yni, sepse s'kan pas nevojë të na vrasin të tjerë, ne do të vrisnim njëri tjetrin, duke menduar se në këtë mënyrë po bajmë një vepër të madhe dhe shenjte dhe duke dëshmuar se kështu jemi shqiptarë. Gjaku nuk humbët dhe nuk falet. Ne kemi thonë të parën nuk humbët kur, e nëse doni për të ndëruar, është pajtimi. Ndërsa nuk falet, kjo nuk është as shqiptare, as njerëzore. Prandaj, e motivuam popullin,
ja gjetëm kanalin si në përmes kishës, si në përmes gjamiës, si në përmes institucioneve kulturore dhe shpirtrore, dhe i thamë, ne jemi të jujt dhe jemi për ju, dhe mira është e përbashket. Këtu ndoshta për herë të parë në historien e Matere, ka ndodhë ajo që është ndjenja e përkatësies së përbashket. Je pjesë imja dhe jam pjesë jotja. Jemi gjymtyrë të njëri tjetrit dhe gjitha gjymtyrët e përbajnë atë që është qenia e popullit shqiptar. Shikues të nderuar, duke e ndëgjuar Domlushin duke fol kështu, edhe unë vetë personalisht u ktheva në kohë për cilën folëm, duke qenë edhe një pjesëmarrës në këto tubime me grumbullimin e materialeve të ndryshme, neve s'na mbetet asgjë tjetër përpos këtij, le të themi, personaliteti i cili ishte për krah me profesor Anton Qetën dhe që e patëm sot në studio, ta falenderojmë dhe të dëshirojmë jetë të gjatë dhe të shnetshme. Domlush, shumë falenderoj. Falenderoj juve dhe Klan Kosovën që na jep mundësi undërqethem kur i kujtoj gjitha këto ngjarje dhe konsideroj në jetën time një ndër kapitalet më të mëdha, një ndër përvojat më të bukura të jetës ime, mrekullia e popullit shqiptar është pikërisht në pajtimet e gjaçeve dhe në pajtimet e gjitha asaj çka na ndan, na përçan, na ngatron dhe nuk na lën mundësi që të marrim frymë lirisht dhe të jetojmë të lirë e gjithni edhe më të mirë. Faleminderit Domlush. Shikues të nderuar, erdhëm edhe në fund të këtij emisioni. Misionet tona mund t'i përcillni të haneve në ora 21:30 dhe të martën reprizën, po ashtu emisionet mund t'i përcillni edhe në kanalin YouTube Fakte me Adnan Merovcin. Miru pafshim.